Fonsa. Oh. Gjusin i Fonsa, jeni në zonsa, sot profesori o nervoz. Jashtë ketë klasa. Jashtë! Reptri! Vurda! Masë e rafjala për nojzit. Po qesim hite, kur po fejmë rekorde, po të i ki blek likime. Aj, vish moj, kim ka firme vulkan. Qim nona e ki, nonën e qime, jëmë i përzim. Kjetë në këmë taku. Në herë vetën të nalt, na jem para. Pse dy bashkëpunime me Tajna, as një me Melindën. That's playback and that's life to me send. Son, I crash MC's lyrically. Pendonën e glupit.